Anton Kosteri, kryetari dhomës së avokatis në Shkoder, ka reaguar për mbylljen përfundimtare të gjykatës së apelit të Shkodrës. Ai tha se vendimi i KLG është gënjyes për betejën ligjore në kushtetuese do të vazhdojë. Reagimi tani do të jetë vetëm në instancat ligjore. Ne kemi përgatitur një kërkesë për të çuar në gjykatën kushtetuese. Normalisht do përfaqësohet nga dhoma e avokatisë së Shqipërisë, që është institucioni më i lartë që përfaqëson gjithë avokatinë në rang vendi. Dhe është i vetmi që ka dhe statusin e personit juridik i cili ka të drejtë legjitimim ligjor për të përfaqësuar në instancat ligjore dhe për ta kundërshtuar ligjërisht këtë harxh gjyqësore. Ne jemi të detyruar tani përderisa nuk kemi një vendim për bllokimin e kësaj, pra bllokimin apo pezullimin e kësaj harte, ne jemi të detyruar të zhvillojmë ashtu siç e ka urdhëruar Këshilli i Lartë Gjyqësor dhe më pas notarizuar nga Këshilli i Ministrave. Dhe normalisht gjitha proceset që nga dita e nesërme do fillojnë dhe do vazhdojnë të gjykohen në gjykatën e apelit Tiranë. Vetëm zëri jonë është dëgjuar, zëri publikut është dëgjuar fatkesisht mjaft pak. Tani ata po kuptojnë se çfarë po ndodh realisht, cilët janë të detyruar që nesër për të shkuar në procesin gjyqësor në gjykatën e apelit Tiranë. Është për ne është gënjyese, por tani duhet ne si avokat do mësohemi sepse do vazhdoi puna për ne, ne do punojmë normalisht, ne na vazhdon puna njësoj si avokat. Ai deklaroi se kostet e shërbimit do të rriten. Tarifat normalisht do të rrisin duke respektuar dhe duke qenë në sinkron dhe në përputhje me ato që ne do shpenzojmë për të shkuar në gjykatë, karburant, kohë etj. Etj. Kështu që të gjitha këto problematika do reflektohen në xhepin dhe në problematika që duhet hapen vetë personave të cilët kanë probleme me ligjin dhe të cilët duan të marrin shërbime gjyqësore. Janë 2100 dosje në vit nga Shkodra dhe afro 30.000 nga gjithë Shqipëria që do të zhvillohen të gjitha në kryeqytet në një godinë që nuk ka kapacitetet fizike për të përballuar një situatë të tillë, tha ai. 2100 dosje për një vit në gjykatën e Apelit Shkodër mund të gjykoheshin dhe mund të gjykohen lehtësisht nga trupat gjyqësore që kishte gjykata e Apelit Shkodër. Sot do shkojnë do bashkohen me gjithë Shqipërisë, janë rreth 30-40.000 dosje në rang vendi dhe fati i çështjeve të gjithë qytetarëve të rajonit të Shkodrës nuk dihet se kur do të gjykohen, sepse në rang vendi janë vetëm 24 gjykatës të gjykatës së Apelit, të cilët do gjykojnë nga dita nesërme në gjykatën e apelit me juridikcion të përgjithshëm. Ndërsa ka folur edhe për godinën e cila është ndërtuar vitet e fundit me kushte optimale si dhe fatin e 23 punonjësve, për të cilët nuk ka asnjë vendim.